dhe në kuadrë të zbatimit të ligjit special për masat pasurore ndaj individve të dënuar apo akuzuar për krim të organizuar apo krime të rënda, OFL i ka nisur kërkesat në shkrim për vetë deklarimin e burimeve të pasurisë shtetasve. ST, banues në Lushnje, i dënuar për veprën penale, prodhimin dhe shitjen e narkotikëve në bashkëpunim. AI, banues në Fier, i cili është nën hetim në Itali për veprën penale, pjesëmarrja në organizatë kriminale me qëllim trafikimin e lëndëve narkotike. Këta individ, si subjekt i ligjit special, duhet të përgjigjen me shkrim brenda 48 orësh të gjitha pyetjeve të OFL-s. Më pas, përgjigjet e marra do t'i dërgohen SPAK-ut për ndjekje të mëtejshme. Të gjithë subjektet e ligjit special, pra të gjithë të dënuarit apo të akuzuarit gjatë 30 viteve të fundit për krimet e parashikuara në këtë ligj, do të kalojnë në sitën e provës të ligjshmërisë së pasurisë së tyre. Asnjë përjashtim nuk do të ketë dhe nuk mund të ketë, dhe çdo përpjekje për të tjetërsuar pronën, duke përdorur familjar apo të njohur, do t'i rëndojë të dyja palët. Kujtojmë se ligji special parashikon vlerësime dhe hetime specifike të pasurisë edhe për rrethin familjar të personave të dënuar apo akuzuar për krim të organizuar dhe krime të rënda. Gjatë kësaj periudhe, janë dërguar në prokurorinë e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit të organizuar materialet për shtetasit AH, LH, GF, GM, AD, MB dhe AD. OFL do t'informoj publiku në vijimësi për të gjitha nismat procedurale dhe operacionet ekzekutive që do të kryejë.